Konkurrim për vend e pune. Është çelur gara për një kryetar për qendrën kombëtare të kinematografisë. Ky është konkursi që Ministria e Kulturës ka hapur për këtë institucion që prej muajit shkurt deri më tani në Ministrinë e Kulturës kanë dorëzuar platformat e tyre për drejtimin e qendrës filmit Kinast Ilir Butka, ish drejtori i qendrës kombëtare të kinematografisë, regjizori Eduard Makri, artistja Ylka Gjollesha dhe producenti Alkiana Gjipali. Ndonë se kryetari i filmit duhet që të ishte zgjedhur para një viti kur përfundoi mandati i Butkës në 8 prill të 2018-s, konkursi është hapur vetëm në fund të muajit shkurt dhe është mbyllur në 6 mars të këtij viti, ndërsa pritet që të kemi edhe një fitues. Një nga kriteret bazë të Ministrisë së Kulturës është që konkurrenti të ndërtojë një platformë nxitëse për nxitjen e ideve në kinematografi, mbështetjen ekonomike, drejtimin dhe koordinimin e të gjithë veprimtarisë së qendrës. Por si zgjidhet drejtuesi i qendrës kombëtare të kinematografisë? Në 1/7 të ligjit për kinematografinë përcakton qartasi se Ministria e Kulturës duhet i propozojë kryeministrit dy emra, mes të cilëve ai do të vendosë vetëm për njërin prej tyre.